Në Maqedoninë e Veriut, miratimi i ndryshimeve të kodit penal nxiti debate për shkak të lehtësimeve apo uljes së dënimeve me burg të funksionarëve shtetëror, ndërkohë që pritet të miratohet ligji për amnistinë, po ashtu një çështje e debatueshme në vend. Gjysori në Maqedoninë e Veriut konsiderohet si indikuar nga politika dhe shkalla e besimit tek ai është mjaft e ulët. Komuniteti ndërkombëtar përfshir Shtetet e Bashkuara disa herë kanë bërë vërejtje shkupit për nevojën e një gjysori të pashëm dhe të pavarur. Të gjitha këto zhvillime po shoqërohen me përplasje politike mes opozitës dhe qeverisë, teksa i paraprin ndryshimeve të pritshme të kushtetutës, një sfidë e madhe kjo për shtetin e vogël ballkanik që mund të ndikojë në rrugën e integrimit europian të tij. Por diskutuar mbi këtë çështje ne kemi ftuar në studio ministrin e Drejtësisë në qeverinë e Maqedonisë së Veriut, zotin Krenar Lloga, i cili ndodhet në Shtetet e Bashkuara. Mirëse erdhët. Mirëse u gjeta. Zëri Lloga, sikur se thash dhe në hyrje, propozimet e ministrisë suaj për ndryshimet në kodin penal kanë nxitur mjaft debate dhe mjaft kritika, kjo për shkak se mes të tjerash parashikohet edhe ulja e dënimit për ata funksionarë shtetëror të cilët janë përfshirë në shpërdorimin e fondeve publike. Kritikët thonë se kjo është një mënyrë që t'i hapet rruga ish kryeministrit Nikola Gruevski për t'u kthyer në vend nga arratia. Cila është përgjigja juaj për këto kritika? Atëherë në prononcimet ndryshme për mediat un kam treguar të vërtetën e asaj që ka ndodhur. Unë nuk kam qenë i bindur se këto ndryshime në kodin penal janë gjëha e duhur, sidomos me lartësinë e dënimeve për veprën tash të quajtur keq përdorimit të detyrës zyrtare, por edhe veprave tjera që cilët janë paraparë. Dhe në këtë rast ka qenë propozimi i zëvendës ministres së drejtësisë, e cila ka marrë miratimin e qeverisë dhe është dorëzuar në kuvent, dhe deputetët i kanë dhënë mbështetje këtyre aktit ligjor. Ka qenë një kërkesë e kakmoçe e opozitës maqedone, të cilët po aktrojnë sot se janë kundër asaj që ka ndodhur. Në fakt kjo nuk i hap rrugën zotit Nikola Gruevski. Një nen nga ky ligj ka qenë një prej neneve të cilët zoti Gruevski ka disiplinuar funksionarët e vet, duke qenë aq i gjerë në përmbajtje dhe ka përdorur më shumë atë si gjah politik. Dhe në fakt këto ndryshime ligjore në këtë aspekt e kanë sqaruar këtë nen, por pjesa tjetër lartësinë e dënimeve ka qenë gjë për cilën edhe unë nuk kam qenë dakord, dhe gjë që është shprehur edhe nga ana ime, por edhe nga ana e subjektit tim politik, të cilët nuk i kanë përkrahur këto ndryshime në kodit penal. Por të dhënë përgjigje meritore të gjithë kësaj, javën që pason unë do të jem bashkë me grupin e punës për prezantuar kodin e ri penal në vend, i cili do të parashikoj më shumë vepra tjera penale lidhur me keqpërdorimin e detyrës zyrtare, por edhe vepra penale të cilët do të precizohen për keqpërdorime të tjera të mundshme, qoftë në aspektin e funksionimit shtetit së drejtës, por edhe vepra kriminale që lidhen edhe me teknologjinë informative, cyber crime edhe gjëra të tjera të ngjashme. Nga ana tjetër, ministri juaj ka përgatitur edhe një projekt ligj për amnisti, e cila të të burgosur, e cila gjithashtu është shoqëruar me kritika. Çfarë nxiti këtë amnisti dhe kush pritet të jenë përfituesit e saj? Është një paradoks i madh që lidhet kodi penal me amnistin, e cila tash është përgatitur dhe është dorëzuar edhe në kuvent. Amnistia është ligji i njëjtë i cili është miratuar nga ana e kuvendit Maqedonisë në vitin 2018. Kanë qenë gjitha partitë politike sot që përbëjnë avokatin e djallit, kanë qenë propozues këtij ligji. Unë që nga fillimi i mandatit kam theksuar se ne duhet të bëjmë mundësinë e parë që të gjejmë zgjidhje për këtë të burgosur, sepse Maqedonia në përgjith raportet e Bashkimit Europian, Departamentit të Qytetit, por edhe nga CPT-a apo nga korpusi i cili merret me përndalimin e torturës, ose nga burgjet, sidomos ai drejtohet se një nga burgjet më të këqija në vend. Dhe në fakt ne kemi ripërsëritur të njëjtin ligj të vitit 2018, i cili ka kaluar në kuvent dhe parashih amnesti për veprat e lehta penale. Po me këtë janë tërhequr nga ai ligj edhe veprat të cilët në vitin 2018 janë amnistuar, siç është edhe veprat të cilët kanë qenë me këshpërdorimet e detyrës zyrtare. Në fakt paradoksi është sepse partia opozitare, e cila ka qenë e njoftuar në kohë dhe ka dhënë dakordzin për gjitha këto zgjidhje ligjore, tani po bën atë që nuk duhet bëj, duke thënë që do të kemi neve njerëz të kriminalizuar në rrugë.
Por ajo që ndodh vërtet në burg, un kam qenë një vizitë zyrtare në burg, edhe me pamje, me zë dhe figurë kam treguar se çka ndodh realitet në burgun e Drejtësisë. E përmendët edhe pak më herët edhe tek raportet. Megjithatë, edhe diçka desha të theksoj. Në Maqedoni është ndodhur një paradoks tjetër. Janë edhe 2800 persona të tjerë të cilën kanë marr aktin për të shkuar në burg, të cilët presin për të futur në burg. Dhe refreni se do të dalin të burgosur nga burgu si kriminal në rrugë nuk është i vërtet, sepse ne kemi 2800 kriminal të cilët janë në rrugë dhe presin që të futen në burg për të kryer aktin e heqjes së lirisë për atë periudhë kohore të caktuar. Derisa efekti i burgut nuk është vetëm heqja e lirisë, por është edhe pjesa të cilën ato duhet ta kryejnë, siç është resocializimi. Ne kemi shumë njerëz sot në burg, të cilët nga pakujdesia ose nga veprime të pamatura futën në burg si njerëz normale, kthehen në familje si njerëz të krimit të organizuar apo njerëz me kriminalitet shumë të lartë. Megjithatë, zoti Lloga, si ndryshimet e kodit penal edhe ato të ligjit për amnistinë janë në mesin e disa ligjeve të cilët janë propozuar që të hyjnë për miratim me procedurë të përshpejtuar, çka ka nxitur shqetësim edhe nga ambasadori i Bashkimit Europian në Shkup. Pse po përdoret kjo procedurë, e njohur ndryshe si flamuri europian, për ligje që kanë të bëjnë fakt me reformat në kuadër të integrimit të vendit tuaj në Bashkimin Europian? E para është një keq informim. Domethënë ligji për amnisti nuk ka flamurin e Bashkimit Europian. Dhe ka qenë një keq përdorim që ka bërë partia më e madhe opozitare në vend vëmëror të PMR-së dhe ka paralajmëruar se do bojkotoj punën e kuvendit nëse ky ligj futet me flamurin e Bashkimit Europian. Edhe në fakt në asnjë moment as nuk është cekur se do të ketë, edhe un kam dhe garanca se nuk do të ketë dhe në fakt ju e keni edhe para kuvendit propozim ligjin i cili nuk e ka flamurin evropian. Në rastin e ndryshimeve në kodin penal është paraqitur flamuri i Bashkimit Evropian duke kërkuar që të bëhet harmonizimi dispozitave ligjore me atë që kanë shtetet e Bashkimit Evropian. Dhe në këtë fakt është kritikuar nga ana e Bashkimit Evropian si një instrument që në vazhdimësi qeveria për është shmangur blokadën e partive të cilët me mirë amandamente mundohen që të blokojnë punën e kuvendit dhe parlamentit. Zëri Lloga, për të mbetur tek integrimi evropian i vendit tuaj, një nga sfidat kryesore dhe një nga kushtet që duhet realizuar për ta mundësuar një gjë të tillë është votimi, miratimi i ndryshimeve kushtetuese, çka mbetet ende një sfidë. Më thoni se çfarë po bëhet për ta siguruar miratimin e këtyre ndryshimeve kushtetuese përballë kundërshtives të opozitës maqedonase? Atëherë qeveria i ka përgatitur e ka dorëzuar amandmanin fjalë për pjesën e preambulës e cila do të mësoj që pakica bulgare, por edhe tjerët në vend të futën në preambul. Tani është detyrë e kuvendit i cili do të duhet gjej 8 deputet për të miratuar këto ndryshime që cilë do të hapin rrugën drejtë Bashkimit Evropian dhe në fakt Maqedonia ndodhet një udhëkry shumë të madh për ardhmërinë e saj sepse këto do duhet ndryshimet do të miratohen për një periudhë shumë të shpejtë kohore, sepse viti 2024 do ta gjejë Maqedoninë në zgjedhje parlamentare dhe presidenciale, por do ta gjejë në zgjedhje po ashtu dhe Shtetet e Bashkuara edhe Bashkimi Evropian, gjithë që do të vështirësoj akoma më tutje procesin dhe ka rrezik që nëse këto ndryshime kushtetuese nuk do të kryhen, atëherë vendi do të futet në një krizë akoma më të thellë. Qeveria ka dhënë mundësinë opozitës që të bëhet pjesë e shumicës parlamentare duke plotësuar gjitha ato kushte ose para kushte të cilët i kërkoi partia më e madhe opozitare. Por në kushtet kur ende nuk janë votat e nevojshme, ka hapa konkrete për të siguruar një gjë të tillë, po ka diskutime? Po ka komunikime me partitë politike, po ka gjithashtu komunikime edhe me deputet të veçantë, të cilët kanë shprehur gatishmërinë për të votuar dhe ne besojmë që ky proces do të rrëmbullaksohet me miratimin para vitit të ri. Dhe për fund, çfarë qëndrimi ka Aleanca për shqiptarët në lidhje me kërkesën e opozitës maqedonase që zgjedhjet presidenciale të mbahen së bashku me votimet për parlamentin e ri? Atë që ka dhe gjithë shumica parlamentare, domethënë ne jemi të gatshëm që të shkojmë në zgjedhje kurdo qofshin ato, por është e radhës që një herë të votohen ndryshimet kushtetuese dhe pastaj ne të futemi në ciklet zgjedhore që na pasojnë dhe ato janë presidenciale dhe parlamentare. Domethënë qëndrimi i Aleancës mbetet i hapur për të shkuar në zgjedhje qoftë edhe ato të parakohshme, por me kushtin që kemi miratim të ndryshimeve kushtetuese në vend. Zoti Ministër, faleminderit për këtë bisedë. Shkënaqësi, faleminderit edhe ju.